me Klodiana Xhiajn për të parë edhe në këtë qytet tjetër të madh të vendit afër Tiranës, edhe aty interesi I qytetarëve për të qenë pranishëm në protestën e sotme të orës 12 ka qenë I madh nga raportimet që kemi pasur më herët, por komunikojmë tani me Klodin për më shumë detaje. Klodi, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, unë flas nga Durrësi ku protestues të shumtë janë nisur sot drejt Tiranës për të marrë pjesë në protestën që organizon opozita në orën 12 në bulevardin dëshmorët e fondit. Kanë qenë në qytetarë të shumë të cilët janë nisur me makinat e tyre, jo vetëm nga qyteti Durrësit, nga bashkia Durrës, nga bashkia e Shijakut, por edhe nga njësit administrative të tjera. Kryefjalë e protestës së opozitës është gjendja e rëndë ekonomike, por edhe politike. Nga bisedat që kanë bërë me protestuesit gjatë mëngjesit të sotëm, ata janë nisur me makina private drejt Tiranës, ata protestojnë për gjendjen ekonomike dhe sociale, për rritjen e çmimeve, të cilat kanë pësuar rritje gjatë 12 muajve të fundit, për problemet politike që kanë shoqëruar, por për koncesionet ne protestojnë për gjithçka, thonë qytetarët durrësak, të cilët janë drejtuar sot protestës në orën 12 në Tiranë. Nga ajo që kanë vënë në re, nuk ka patur asnjë lloj pengese për sa I përket qarkullimit në rrugë. Nuk ka patur dhe nuk ka të pak në Durrës edhe në hyrje daljit e Durrësit, po së bloqet policisë që të ketë patur ndalesa. Rruga ka qënë e lirë dhe të gjithë protestuesit që kanë njësur njësjen prej orës 9 mëngjesit nga qyteti I Durrësit për të bashkuar në pas gjithë protestuesit nga gjithë vendin e bulevardit dëshmorët e kombit kanë patur rrugë të lirë dhe nuk kanë patur pengesë. Por si që përmenda, Partia Demokratike në Durrës nuk ka bërë një organizim të mirë fillë për të nisur me autobuza, por e ka lënë në dëshirën e të gjithë simpatizantëve dhe qytetarëve të Durrësit për të marrë pjesë në protestën e opozitës në orën 12. Klodi, faleminderit. Faleminderit juve.